Seksçör bro. Yaşkanlaşma seksçör. Aslı her, aslı her. Asteni. Asteni her. Bir de lan. Belgeyi gay oyna. Kulay fel. Yoo! Vettin de! Ne işi? Ndroj për ardhimin pra dhe një. Që të zdo shme për ardhimin. Aha, që lemë. Janë një. A e që dhuma, Parise? Po, Parise. Po, ma ja u tash përgjigje. Përgjigje një u tash. Kryqitit i Francës. A, mundemi? Po, zama. Po, dhe, shumit. Pa dur, veç një fjallë. Kornis. Bravo. Fotografi. Piktur. Aj tjetëri. A, halo, ishe qëllu? Jo. Po, e nejse, e kena galiu, po e marim si të sakë. Piktur, piktur, në regu. Oke. Hendikon. Halo, ashe kena qëllu. Bravo! Hene, vedele dhe. Qashtu. Po, e ka gjetë ndriti, falimderit. Perfect, regu, nice. Inshallah, di me thotë. Dhe zbërës ma keni kullën a i felit, se o dhe është përgjigje. Greta i ka po. Nja njevë. Oh. Bash ma dhe, bazan. A zgudzoja? Nejse. Gjuajtje. Bazan edhe gjuajtje. Të po gala? Jo, jo, gjuajtje diçka. Kërcem. Kërcem, po. Kërcem me bazen? Kërcem në bazen? Kërcem... Fmit. Bravo, që kaqë? Kërcem... Kërcem fmit. Slagalit. Po bashkë ta kopë me që ato, se... Ma shumë fmit e përdurim. Po... Të pogani. Jo. Asë është e slajda? Harrojnë në bazenin, për momentin harrojnë në kërcem. Bravo! Trampolina, ja. Trampolina, po. Hajde. O, zot. Emocion. Ndjenjë. Konga. Muzika. Bravo! Po të në bërë beshë. Po të në bërë beshë. Shumë. Jo, me se se për po kërkun. Ti përshkruj nami. Falem të shumë, shkojmë të pantomima në piktur. Nanaile... Gati, a shojmë fjallën? Ju më të shihni. O, jo, jo, na, jo. Se qatë televizor. Okej. Fole para okti, da duf me lalon të ty. A, kje, pas ka marrë fjallën. Hajde të shofje. Në, në, në. Të njëre? Kofë? Nuk kemi sëmë të e pa mirë. Si të e pa, a pëdojnë me dojtë të? Qiri. Qiria. Më që pa qiri? Që unë e pini mëj? A mi ta shtori. Nga shtavet fjallë, vërë që këna mi cude, sa ta gjemë një. U, ka u klonë. Gjishja ka me ndohë. Qare. Qyrin qa del tash këtu në fund? Haj, qa po menoni që është qëtash, dej qëtash? O, zët, të njire vishë e përmanë, vishë ka. Jo, jo, është përmanë, që du? Po, a më... A, unë e di qash? Po, po, pe di. E, kjo përshe. Jo, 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 jo. Qesh mja në labërmanë. Bravo, ardhiti e ka gjithë. Në nëshita shumë një herë. Shumë mirë. Se për pak këtu bodi shumë tjetër. Hajde, falimderit shumë. Ardhita vjen. Diti, hajde. Farqesh me makinësa tu. Unë si më qesh me gjitha, që bodi në salatë. Qereta që kosh. Beska, unë në shatu se shërë. Unë shi të më në gjithë. Që shatë të ardhiti? Që pëtë ardhiti. O, zëmi ma. Okej, a shkojmë? Pse, ta shkabin... Mos e mbullo, përës. Jo, ta mam, jo, në regullë dhe mi. Mos e mbullo. A në kaldojnë amrin e të dashurit? Qyshe ka amrin? A, mësë më në kaldojnë. A, që tu e gjete, a? Përëtë ta së pëdi kam janis. Shumë e thjesht është. Detaj. Mësë Picasso së ku përdeve shumë. Një detaj. Një detaj. Një detaj. Ja shkrur, ja bënat... Po. Mos menoni në ajsen kërës.
Okej. Pse ato shkuqati? Ah, bravo. Do gjuhse. Do gjuhse, po. Jo, kufje, e rat. Jo, kufje, edhe pse gabim jam, po s'jam fortimin që këtë rastë. Me kondi qka tjetër, di me vizatu shumë mirë. Pret pak, me o... Pret pak. Jo, jo, ashtë... This is it. Maj në beste që muj me e bërë. Okej, jo, jo, mirë. Qaj është një detalj, se tha Gjeki, se me marrë me vizatu diqka tjetër... A ne bën edhe detajnë tjetër? Jo, se... Ato fmi që lujnë me to? Jo, diq... Urna, jo, fandet. Jo, fandet, mos të shkojmë në gjërat në të tjera. Qka? U po do nështë dëgjuse? Nuk jenë dëgjuse. Ska të bëjnë me muzikën. A po që lujnë diqka me to? Jo, jo, jo. Oshtë ma... Pre që bashkë kom qef, fardi që po makona kur kësha që shto. Së shka ma mërmanë. Nësh? Bërnjë edhe këtë tjetërën, që ma dure vrapa? Vizatë dhe diqka. Dhen? Ato. Me ditë. Po e dhenë se e thjeshtë është, një vi poshtë, një vi naltë. Vecë që atë i palinje, diqka vertikale, horizontale, del dika. Del dika. Bravo, që. Edhe shanjën atë. Da, bab, mos menoj... Jo, jo, mendoj... Jo, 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 s'ka të bëjnë me qeshme. Qeshme, vesmi. Jo, jo, jo. Tash, kur kemi të bëjnë me pika që kanë shkëputje, qka nësë sto kjo bëjkë i burnore është? Bash! Nuk o fëni flokë, vëllot. Që kjo dhe që kjo shkojnë bashkë zakonisht me këtë tipin. Po që ku, ku përmë? E që kjo tipi kush është që i ka me vetë i dyjat? Mendoj, jo në pozicion të njejtë. Ja, vërë e u që shkrej. Sko me ide. Gjeki, dukët bajgi pas kemi me najtë lutë. Kema që po shura të bërë një kohë. Mere stari. Bënjave një shajnë që të bërë. Bënjave që të bërë shajnë. Qka i bota që që të shtu një senë. Po, ultia. Ultia, të ultia apër jemi. Dë elemente që i ka me veti një person. Bravo! Tash një gjamë, unë e ulbona si dëgjuse dhe si fan një flokve, po this is my best. Falem dirë të shumë. A vjen gretë? Po. Hajde. Mandu ti fund të shtyna, të krejti. Besmi në shmanë. Një në mes, tash, në e? Besmi në shpend. Oke, a shkoj të alën tjetër? Një kena shko, mja. A ma shpejt? No, këta e gjojnë me një harë. Pse e keni shkrujtë që shto bre? Gabim është. Po nejse.